Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj, ja ku po ritakohemi sërish së bashku me mua Tirona Lilin në kanalin ton Rrëfime Jete për të ndarë letrën të radhës që na ka mbritur në redaksi. Sonte do të ndaj një letër tepër emotive, një letër që është shkruar nga një baba, zakonisht baballarët nuk e kanë këtë emocionin që të shkruajnë, të tregojnë ndjesitë e vërteta të tyre, të tregojnë emocionet e vërteta të tyre, por në këtë rast kemi të bëjmë me një baba aq zemërthyer, i cili po kalon vështirësi të mëdha në jetë me fëmijët të cilët i rriti, me fëmijët për të cilët investoi, dhe sot fatkeqësisht fëmijët ja kanë kthyer shpinën. Një letër që vjen nga azili i Tiranës, i shkruar me shumë emocion dhe me lot nga një baba shqiptar. Të dashur bitë mi, ndoshta kjo letër do t'ju arri kur unë mos të kem më forcën t'ju telefonoj. Ose ndoshta kur të mos jem më. Nuk e di nëse do t'a lexoni apo do t'ju bie që t'a dëgjoni deri në fund, por unë e kam shkruar me zemër, sepse është e vetmja gjë që në të vërtet mua më ka mbetur. Po ju shkruaj nga dhoma ime e vogël në azilin e pleqve. Çdo mëngjes zgjohem me shpresën se sot dera do të hapet edhe do të shoh njërin prej jush. Çdo trokitje më bën të ngrihem nga krevati me shpresë. Por zakonisht, është vetëm infermierja që më sjell ilaçet ose ushqimin. Nuk e kisha menduar kur se fundin e jetës do ta kaloja këtu. Gjithmonë imagjinoja se do t'isha pranë nipërve mbesave, duke u treguar histori, duke pirë një kafe me ju dhe duke parë familjen që ndërtova po me aq mund. Kur ishin të vegjël, nuk kishte natë që mos të zgjohesha për ju. Kur së mureshit, unë rria pa gjumë. Kur nuk kishim para, unë punoja dy fish, vetëm që ju të mos të ndjenit mungesën. Mbaj mend ditën kur ju bleva bicikletën e parë. Nuk e dini se sa muaj kur syem unë dhe nëna juaj që ta bënim të mundur atë buzëqeshje. Kur erdhi koha të shkonit në shkollë, isha krenar. Kur u diplomuat, qava nga gëzimi. Kur u martuat, mendova se sakrificat e mia kishin marrë kuptim. Por vitet kaluan dhe unë u plaka. Fillimisht telefonatat u ralluan. Pastaj vizitat u bën vetëm në festa, më pas edhe ato pushuan. Filluat të më thoshit se ishit të zënë, se puna ishte e lodhshme, se fëmijët kishin aktivitetet e tyre. Edhe unë ju besoja, nuk doja t'ju bëhesha barë. Një ditë më thatë se për mua ishte më mirë në një azil, sepse aty do të kujdeseshin profesionistët. Nuk kundërshtova. Nuk desha që të bëhesha shkak për debatet mes jush. Kur makina ndaloi para këtij vendi, mendova se do të rinit pak me mua. Mendova se do të pinim një kafe bashk. Por ju më ndihmuat të zbrisja. Më përqafuat shpejt edhe më thatë që do të vim shumë shpejt. Ajo shumë shpejt është të bërë muaj, por ndoshta edhe vite. Çdo ditë shoh të moshuar si unë që presin fëmijët e tyre. Disa i presin çdo fundjavë, disa çdo muaj, disat nuk i pret më askush. Fatkeqësisht, unë jam bërë njëri prej tyre. Ka mësuar të numëroj ditët, jo më me kalendar, por me shpresat që thyhen. Nuk jam i zemëruar që jam plakur. Plakja është ligji i jetës. Më dhëmb vetëm fakti që u bëra i padukshëm
për njerëzit për të cilët kam jetuar. Shpesh nxjerr albumin e vjetër me fotografi. Aty u shoh të vegjël me buzëqeshje të pafajshme. Pyes veten ku humbën ata djem që më kapnin dorën dhe nuk donin që të largoheshin asnjë hap nga babai i tyre. Nuk ju kërkoj pasuri, nuk ju kërkoj para, nuk ju kërkoj dhurata. Doja vetëm një telefonat. Doja vetëm një përqafim. Doja vetëm të dëgjoja zërin tuaj. Edhe pse minuta do të më njaftonin për të më bërë të lumtur. E dini çfarë më dhëm më shumë? Kur stafi i azilit më pyet nëse do të vi familja ime për festat. Dhe unë gjithmonë përgjigjem po, janë rrugës. E them vetëm që të mos më shohin duke qarë. Mbase nuk e dini, por unë vazhdoj të mbure me ju para të gjithëve. U them se djemtë e mi janë punëtor, të zgjuar dhe njerëz të mirë. Nuk ua tregoj askujt boshllëkun që unë kam në zemër. Sepse edhe kur një baba lëndohet, ai nuk pushon së mbrojturi fëmijët e tij. Ka menduar shumë gjatë netëve pa gjumë. Mos vallë kam gabuar në edukimin tuaj. Mos vallë ju kam falur gjithçka dhe nuk ju mësova të mos harroni prindërit. Nëse kam gabuar, më falni. Por ju lutem, mos harroni se gjithçka që bëra e bëra nga dashuria. Koha ime po mbaron, unë e ndjej çdo ditë. Trupi nuk më bindet më. Por zemra ime vazhdon të rrah sa herë dëgjoj hapat në korridor. Ndoshta një ditë do të vini, ndoshta atë ditë krevati im do t'jetë bosh. Mos qani atëherë. Mos sillni lule mbi varin tim vetëm sepse ju mundon ndërgjegja. Do të doja t'i sillnit kur isha gjallë. Do të doja një përqafim kur ende mund ta ndjeja. Do të doja si je, babi, kur ende mund t'ju përgjigjesha. Mbani një gjë mend, bijët e mi. Fëmijët tuaj po ju shohin çdo ditë. Ata do të mësojnë nga mënyra se si ju jeni sjellur me babain tuaj. Jeta është një rreth. Ashtu si silleni me mua sot, një ditë dikush mund të sillet me ju. Nuk ja uroj kur këtë dhimbje. Unë vetëm lutem që ta kuptoni para se të jetë shumë vonë. Nëse një ditë kjo letër ju prek zemrën, mos hajdeni vetëm tek vari im. Shkoni përqafojeni nënën tuaj nëse ende është gjallë. Vizitoni një të moshuar që nuk ka askënd. Telefononi prindërit tuaj, mos prisni ditën kur do t'jetë tepër vonë. Unë do t'ju dua deri në frymën e fundit, sepse kështu është zemra e një babait. Edhe kur harohet, edhe kur lihet vetëm, edhe kur qanë në heshtje, ajo nuk pushon kurrë të dashuruar i fëmijët e saj. Me lot në sy, por me dashuri të pafundme, babai juaj.